Berisha ka psuar një rënje dramatike nga shtatori e këtej, për numërin e simpatizantëve. Në shtator kishte rreth 430.000 simpatizantë, ka zbritur tani këtë 300.000. Për shumë, në një sondaj që kam bërë para zgjedhjeve lokale, 14 majit, Berisha kishte rreth 500.000 simpatizantë në moshë të rritur, pra 18 vjeç e sipër. Sot ka arritur, ka zbritur këtë 300.000.